Në studio për të folur për një temë që i kemi prezantuar në hyrje të programit, po fatkeqësisht nuk do të kemi kohë për të trajtuar mjaftueshëm edhe mysafirin edhe temën, sepse është një temë sigurisht me shumë interes, me që flasim për shqiptarët në Kroaci, për organizimin që ata e kanë. Në rastin konkret po flasim për organizimin kulturor, sepse ka një teatr shqiptar që funksionon në Zagreb, edhe ata erdhën me një shfaqje në festivalin Monoakt, bile aktori, regjisori që e kemi në studio fitoi edhe çmimin si aktori më i mirë. Mirëmëngjes, mirë se. Me ne është Leonard Hamita, aktor regjisor. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur, jam i taj. Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithë shikuesve të Faleminderit shumë. Realisht na erdhët me çmimin kryesor të Monoaktit dhe Lopata e Art, gjithashtu ka patur shumë shikueshmëri dhe u prit mirë. Po, shikuesi. Ishte një kënaqësi shumë e madhe, paraqitja jonë në këtë festival. Edhe sidomos në këtë periudhë të vështirë, tashti të pandemisë, unë do të falenderoja organizatorin e këtij festivali, zotin mentor Zymbera, i cili është edhe një mik shumë i mirë, edhe artist edhe profesionist shumë i mirë. E vlerësoj punën e tij atë madhe që ka bërë, sepse nuk është kollaj të organizosh në këtë kohë të vështirë një festival ndërkombëtar teatror. Ndihem shumë i kënaqur, shumë i lumtur edhe për atë vlerësim që mora. Si aktori më i mirë. Kishi bartë të shumë fish në fakt, apo jo, se ishi organizator i shfaqjes, si me thonë, se vetë të erdhët, vetë organizuat, vetë krejt. Jeni aktor edhe jeni gjithashtu regjisor, po drama, teksti është i shkruar nga dikush tjetër. Kjo pjesë tjetër është komplet e juja, apo jo? Regjia dhe aktrimi është e imja, por unë do të falenderoja gjithashtu edhe autorin e monodramës, Ferdinand Dysi. Penën e tij të artë dhe uroj që të shkruaj sa më shumë vepra të tilla. Sepse vepra të tilla i mungojnë teatrit shqiptar. Absolutisht. Ka një fabul shumë interesante, Lopata e Art, flet për një varmis që gjithë jetën e vet hap varre, edhe në fund natyrisht se vdes edhe vet. Po është normale, është jetësore. Po, është jetësore, ajo që zinxhir. Është jetësore që jeton dhe pastaj vjen një ditë që do të largohesh. Po, me atë varmisin që largohet dhe në fund e fiton dekoratën për Lopatën e Art. Faktikisht un do të mundohem ta përmbledh me pak fjalë sepse nuk dua se shpresoj që të jepet edhe shumë herë të tjera. Edhe vin ta shohin njerëzit. Edhe të vin ta shohin, por un do të jap vetëm disa detaje. Është një varmies, një njerëz i thjesht që cili mund të jem un, mund të jeni ju, mund të jetë kushdo në gjithë botën. Është një njeri tamam i cili vjen një ditë edhe largohet nga kjo botë si gjithë njerëzit e tjerë. Sarkazma, ironia qëndron që është varmies, për fat, domethënë varmiesi i cili ka përcjellur në atë botë gjithë ata njerëz, vjen dita që edhe ai largohet. Por çfarë ndodh? Kush e përcjell kësaj? Tu ndodhin shumë gjëra sepse në ceremoninë e varrimit vjen kryetari i bashkisë vet. I jep dekoratën Lopata e Art. Aha, për kontributin e dhënë. Për kontributin e dhënë, domethënë në edhe të tjera dhe me një veshje madhështore, veshje të cilat ky njeri nuk i ka pasur asnjëherë, as i ka ndëruar. Dhe këto gjëra, këto pyetje e ngrenë nga vari këtë njeri. Ndërgjegja e brendshme se le të çelas në varr. S'kam qenë atë jetë ashtu dhe kërkon dhe fillon edhe kërkon brenda vetes, kuptohet në bashkëpunim dhe në pyetje me publikun, me madhe kërkon të gjej zgjidhjen se kush është ai i vërteti. Është ai që ishte përpara apo ky me gjithë këto veshje falso, të cilat ai nuk i ka pasur, nuk i ka ndëruar. Dhe në fund autori lë këtë personazh me vetëm të mbathura, sepse vetëm to të mbathura janë të tijat. Kurse të tjerat janë veshje që nuk i përkashin, gjëra që nuk i kam përkashin asnjëherë në jetë. Dhe thjesht e mbyll me shprehje që njeriu të gjitha këto gjërat bukura, të gjitha dekorata, do të ishte mirë, të kishte sa ishte gjallë. Sepse ku shkon për natë botë atëherë çfarë? Mesazhi është shumë i fuqishëm në fakt, edhe i krejt tekstit i fabulës edhe i shfaqjes, po është interesante krejt muhabeti, edhe ajo që e tham edhe më herët, fakti që jeni organizuar në Zagreb, keni bërë shfaqje, po bëni teatr, është diçka që sigurisht meriton duart rokitje, po ne duhet shkputemi tash për lajme, do të rikthehemi edhe vazhdojmë këtë muhabet se të mos e lëmë anash, keni bërë gjithë atë rrugë edhe të mos e lëmë me kaq. Pra po shkojmë te kanali 3.
Mi e flasim për shfaqjen lëpata e artë, aty vetëm tek dekoratat e varmisit, pas qëndron jetë. Po pra, unë e thash edhe pak më përpara, do të thënë që vetë autori e përmbyll të ndodhi me atë fjalin që vënë në gojën e artistit dhe thotë të gjitha këto gjërat, veshje, këto dekorata, këto medalje, e kanë një farë vlere derisa e gjallë, se ku shkon në atë botë, do thënë, çfarë vlere ka më? E vërtetë. Një gongu, kjo është një, do thënë, njeriu duhet ta duam, ta respektojmë. Kjo është mesazhi pak a shumë, kjo është ideja e këtij. Derisa është gjallë, sepse ku shkon pastaj shumë. A kuptova mesazhin drejt nga audienca, nuk e di, edhe më ran, për shkak kur e dha shfaqje, edhe të tjera herë kur e keni shfaqje. Kjo është shfaqja 11 e kësaj monodrame, e mbrëmshmja, dhe në të 11-ta rastet që shfaqur është pritur me shumë interes. Me shumë interes dhe me shumë... Kështu që edhe unë vetë jam i kënaqur, po edhe autori vetë është i kënaqur, edhe publiku është i kënaqur, që është më kryesore. Është një komedi e zezë, ta quajmë. Komedi e zezë, sepse me të mund edhe të qeshësh. Edhe të reflektosh shumë. Po mund të qeshësh nga zori, sepse nuk e vërteta është shumë e trishtuar. Edhe të reflektosh shumë atë që po them, që ti nderojmë njerëzit për sezolle, sa janë. Shumë e dhimbshme. Edhe familjes së tyre. Po realiteti i sotëm, domethënë, nuk është, janë ka shumë raste të tilla që neve janë të jetës përditshme, që na ndodhin që nuk të vlerëson, nuk të do, nuk të është xhelozësh, kështu dhe pastaj kur ndodh një mungon një persona, atëre ka qenë më i miri, atëre ndrohet ai profesionisti. Edhe merr ato atribute që nuk. Atë flasim pak, kisha dosh pak me fokusu te teatri shqiptar, te funksionimi i një trupe që nuk e di nëse është e përhershme, nëse ka një trup ose si funksionon, po që ka një teatr, ky është një lajm i mirë apo jo në Zagreb në organizimin e shqiptarëve. Si funksionon në fakt? Po faktikisht neve ndihemi luzingati, si thon, jemi në gjuhën italiane, atë mund ndihemi të përkëdhelur në një farë mënyrë në diaspor, sepse ndoshta jemi vetmi teatr në diaspor, teatr shqiptar në diaspor, që jemi të financuar nga shteti dhe të njohur në rrugë ligjore. Funksionojmë me projekte vjetore, kemi bordin drejtus, kemi aktorë që kanë dalë, do më të... Që janë shqiptarë? Aktorë shqiptarë, unë kam punuar dhe me kroatë, me kroatë, sepse neve... Po keni një repertuar të regullë, keni shfaqje? Neve me punën tonë, neve sjellim veprat aktorëve të autorëve kroat, i përkthejmë në gjuhën shqipe. Do të thënë në një farë mënyrë promovojmë artistët kroat në gjuhën shqipe dhe në të kundërtën promovojmë autorët shqiptar, promovojmë autorët shqiptar në Kroaci në gjuhën kroate. Neve kemi vënë në veprën e Miro Gavranit, Buri Gruasime. Ne kemi përkthyer nga kroatishtja dhe kemi vënë në gjuhën shqipe. Me atë vepër kemi ardhur edhe këtu në Prishtinë, para 3 vjetësh. Ndërsa me veprën e Ferdinand Dysit, autorit Ferdinand Dysit, Tre mendje në ankand, e kemi përkthyer në gjuhën kroate dhe e kemi shfaqur në kroatisht atje. Në Kroaci. Po jo, si teatër shqiptar. Bëjmë ne lidhjen midis dy kulturave. A keni një repertoar të rregullt, për shembull, sa në vit sa shfaqje i bëni? Në vit në këtë kohë pandemisë tani, biles përsëri do thosha që jemi të përgëdhelur, sepse të japësh tre shfaqje në tre shtete të ndryshme në këtë periudhë, domethënë jam shumë i ndje veten të përgëdhelur në një farë mënyrë që e kam arritur, sepse ka trupa të cilat nuk kanë dhënë shfaqje fare. Në fakt, në Mirëmëngjes i Kosovës ne kemi folur shpesh për shqiptarët që jetojnë në Kroaci, ka një numër të madh për tyre që jetojnë atje, tash me këto brezat e rive se janë integruar dhe tash kemi nga të gjitha shtresat njerëz që na përfaqësojnë. Kemi edhe në parlamentin e Kroacisë për shkak. Po, deputetët. Gjithandaj në parlamentin e Kroacisë, po. Çfarë mendimi keni ju? Si e sheni tani situatën, ndryshe kur keni shkuar për herë të partë? Në lidhe me shqiptarët që jemi, po neve faktikisht jemi integruar mirë. Jemi integruar mirë, unë nuk do të thosha më ata që nuk do t'i quaja më shqiptarët në Kroaci
siç i kanë quajtur më përpara ndoshta vetëm me fura, me florim, me shitje pemësh, por tani kanë filluar që të shkollojnë, të kulturojnë. Kemi shumë profesora, kemi shumë doktora, mësus, artist, sportist, që e përmendëm për klube po të ndryshme pa tjetër. Kështu që unë mendoj që shqiptarët atje janë inkuadruar në fakt ka pasi bashkëpunim gjithmonë shumë të rëndësishëm Prishtinë Zagreb, edhe e kemi një gjeneratë të tërë të inxhinierëve, arkitektëve, profesionistëve shëndetësor që kanë mbaruar fakultete atje dhe kanë ruajtur mandej të mëcim. Mandej ushtarakëve po e dim kontributi që është dhënë gjatë luftës në Kroaci. Edhe ka shoqata për shembull e përmendëm Shkëndija. Edhe shoqatat kemi shumë vjetër, kemi shoqata të vjetër, Teuta, Shkëndija, edhe ne afërsisht avash edhe ne po vjetërsohemi. Po e mbush një dekadën e parë gati. 8 vjet vajtëm. Si është emri shoqatës? Shoqata teatrale Mërgimtari. Mërgimtari, po. Ne do t'ju ftojmë edhe një herë tjetër sigurisht. Herë që jeni në Prishtinë me Ignaci ose në Kosovë me Ignaci do t'ju ftojmë për të folur për shfaqjet, për projektet që ju keni, ose edhe mund vinë t'ju vizitojmë. Edhe më mirë, shumë se çfarë bëni atje. Tjetër, faleminderit. Ju uroj për çmimin dhe shpresoj ta shihni Kosovën ashtu siç ju keni dëshirë vet. Faleminderit, punën mbar dhe juve. Faleminderit shumë. Ishim me Leonard Hamitaj, aktor regjisor, folëm për Lopatën e Artë, që këtë shfaqje që ka qenë pjesë e Monoaktit, gjithashtu aktori e shpallë dhe aktori më i mirë i festivalit. E folëm edhe për Mërgimtarin, që është shoqata teatrore shqiptare atje në Kroaci. E shojmë tash motin, e kemi pakës më vonë, po ka një ndryshim të vogël të skemës programore, s'ka rëndësi, 9 deri në 10 gradë Celsius, 11 ka qenë më ulta ditës, po ka aguar ky mëngjes i vranët me reshje të shiut, edhe një ditë tipike vjeshtore. E kemi thënë ka pas edhe erëra që kanë fryer nga veri perëndimi në të lidhje mesatarisht fort, diku 13-14 është më e larta e ditës. E shojmë grafikën, pastaj kthehemi me sportin.